Sa kemi këto përplasje politike dhe të nxënësve, mësimdhënësve dhe prindërve, disa shkolla veç ka nisur që të hape në bazë të dhënave të ditës sotme. Në Prishtinë, tre shkolla kanë filluar mësimin, derisa në komunën e Gjakovës, procesi mësimor ka filluar në 7 shkolla. E rinisin e mësimit e ka bërë dhe shkolla fillore e mesme ullët Lumadhi në komunën e Vushtrisë. Për detaje më të holësishme, nga Vushtria kemi pikërisht drejtorin e kësaj shkolle, Fehmi Shalën në linjë të drejtë për drejtë. Zoti Shala, përshëndetje nga studio ATV, studio direktit. Përshëndetje. Atëherë, që ka ndodhi? Nga zbashku, thonë se shkollat që po nisin mësimin, po bien prej presionit të qeverisë. Që ka ndodhi me juve që filluat mësimin sot? Jo, kjo në kështë e vërtet që kemë farë presionit qoftë nga zbashku, qoftë nga qeveria. Kur farë presionit s'kemë, por ne jemi një shkollë vogël, 150 nxënës, dhe atë në këtë shkollë nuk ka organizatë sindikale, nuk ka këshillë grevist, dhe me datën 10/9/2022, këshilli prindor kemi mbajt mbledhje dhe ka kërkue që mësimi të filloj me 10/9/2022. Këshilli prindve i përkra kërkesat e mësimdhënësve, por jo në këtë formë që të pësojnë fëmijët të humbin orë mësimore. Deri me sot, në këtë shkollë i kanë humbur 603 orë mësimore. Dhe këshilli prindor ka vërejtje, kritika, edhe ndaj Ministrisë Arsimit, edhe ndaj zbashkët që nuk po e gjenë një gjuhë të përbashkët kompromisi. Kështu që nxënësit të mos psojnë. Po pse vendoset që ta ndërprisni grevën sot derisa nga këshilli grevist, pra qëndrimi mbetet i njëjtë, greva vazhdon pasi kërkesat nuk janë plotësuar dhe keni mbajtur, pra tani e sa javë grevën 603 orë, si do veproni karrëzhi këtyre orëve të humbura, pasi dhe për këtë nga zbashku ka qëndrim që nuk do të zëvendëson, si do veproni ju? Atë do të veprojmë si të vepron Ministria Arsimit, se Ministria Arsimit është pëndëndës, prindet me datën 16/9/2022 kërkojnë që proces verbali, kemi proces verbalin e këshillit përsimtarve, kemi proces verbalin e këshillit drejtus shkollës, që këshillit arsimtarve me datën 16/9/2022 këshilli i prindur, kërka nga arsimtarët që t'ja fillojnë punës, mësimorët të mos pësojnë nxënësit. Dhe, pikërisht këtë datë, pas dite, kemi marrë mbledhjen e këshillit të arsimtarëve, ku unë si drejtor, me që nuk ka kryetar sindikate, nuk ka këshill grevist, se po t'kishte kryetar sindikate dhe këshill grevist, atëherë unë me kërkesat e sindikalistëve, edhe s'kam të drejt, edhe nuk do të mirësha. Por, prindërit i kisha e këshilli grevist. Prindërit po i nërituat të onë, si drejtar, si udhëhec, si menaxher i shkollës, dhe onë kërkesin e prindëve, ja u kom parashtru, ja u kom paraqit, i kom informu arsimtarët, që prindërit po kërkojnë fillimin e procesit mësimor. Arsimtarët, me shumit zëvotash, kanë marë vendim që të filloj sëtë procesim si morë. Dhe, prandaj, pëndokët gjotë keqë në kohë këtu, është një interesin e prinderve. Duket një vendimarrje shumë demokratike nga procesi, si që po e tregonë, se si ka shkuar nga etapa në etapë. Po, edhe një herë, po të thëmë, që kur për presioni, asë nga qeveria, asë nga komuna, asë nga drejtëria arsimit, as nga Ministria Arsimit nuk
kemi pasë pra, keni vendos vetë me ju kthy mësimit. Po, a jeni përfund pishman që keni bajt grev deri më tani dhe a do t'i ktheni sërish grevës varësisht nga situata se si do të shkoj kjo betejë në distancë? Po. Përgoj drejt. Patjetër. Ne objektin teknikisht shkollës e kemi përgatit. Përgatitën e mikon. Librat, ministria ne ka sjell para një shtatorit. Kështu që me një shtator, librat gjithë fondse ja kanë shpërndarë. Por e kena përkra greven si kërkesë, është kërkesë legjitime. Legjitime. Mirë po, tash kërkesa prindërve e kemi po më të arsyeshme se sa vazhdimin e grevës. Dhe nuk jem pishman as pak se kena vazhduhe dhe të procesin si mua, se kemi fillu dhe ne dhe të vazhdojmë. A do t'i bashkojnë e sërish grevës, varsisht nga e curia e përmbushjes e kërkesave që i keni si mësim dhënës ndaj shtetit, është ajo kërkesa financiare që aktualisht është përmbushur për gjysmë, për jo tërsisht. Besoj që nuk do të jetë më nevoj për grevë dhe Ministria e Arsimit, zbashku me zbashkun, do të gjeni gjutë përbashk, këtë bindje e kam, këtë besim të plot e kam, dhe greva të ndërpritet e të fillo procesin mësimor në të gjitha shkollat në teritorin e Republikës së Kosovës. Okej, ça kishe me i thënë kryetarit zbashkut, pasi ju keni vepruar kundër vullnetit të ti, jo personal, po si kryesues i këshillit grevist të, që është aktualisht? Ne nuk kena vepruar kundër vullnetit të kryetarit të zbashkut, sepse nuk jemi antarë, nuk jemi organizat sindikale, edhe nuk jemi grupë si këshill grevist. Pra ndaj, përpar, s'kem qka e kundrështojmë. Por me gjithat, ju jeni bindur fillimisht kërkesës për grevë. Pra, tri javë keni nejtë, s'keni majtë mësim. Kështu që në farë mjëre, pse atëherë i jeni bindur dheri sa s'keni qenë pjesë, ndërsa tani, kur po dilni, po thuani se kemi dalë se nuk jemi pjesës bashkët. Dëgjo, ne sfore nuk e kemi ditë disa regullat të zbashkët. Kë, pa që vetë antarë në sindikat nuk ketë të drejt të formosh organizatë sindikale dhe nuk ketë të drejt të formosh këshilë grevist. Vje keq, se nuk ju marrë me këtë punë, unë si hetë si drejtër, së më ka interesuë, kërë unë të du me këtëtarë të sindikatës të mundet për tësë, i ka sharu e këto, unë i kjeftu e kolektivin, kërkesa prindë dhe ka qenë, dhe këshilë e asimtarëve ka marrë këtë vendim, qëfare ka marrë. Nëse është gabim, prap dhe të vlesoj kuha. Dhe që unë besoj që nuk është gabim këtë vendim i këshillit të arsimtarëve për fillimin e vitit shkollor 2022-2023 në zëndësit tonë, fëmijët tonë të mësillën rrugëve. Po, letë shkojnë aty ku kanë vendin, në bonkat shkollore. Pa tjetër. Prap po thamë, tërp është për Ministrinë e Arsimit edhe tërp është për zbashkën që nuk po gjenë gjutë për bashkë. Nuk po hi në politikë, si jam politikan, nuk jam strukturat të asë një partije, por prapë po thëmë keqë është që nuk po gjenë gjutë për bashkë. Zërshala, falenderë shumë për kohën që ndatë sot në direkt, ju shkof marë viti i ri shkollorë. Falenderë shumë. Menderë shumë, falenderë për ftesë.